Jam i lashti, sa vetë lashtësia. Për ata që më njohin, nuk po jua them emrin, po për ata që s'më njohin e kam emrin Frederik. Ke ndonjë pyetje? Po ja tha Rik tha vetëm të jesh Riku. Duke qenë pak i veçantë, ndoshta je objekt sulmesh, a din, edhe erotike. Jam ato mashkuj që nuk i rrafi gratë. Absolutisht nuk ka kurrfarë shenjë xhelozie. Edhe nëse kërcet ndonjë gjo, për shembull aty mrena, insektet të eksitojnë. I du tana gratë e botës, po do të thonë gruan teme du pak më shumë se tana gratë. Porositë më të mëdha m'i ka dhënë Marilu. Më thoshte, babi, nuk është format për ty, ai mos bosh me nerva. Jo, më thash, ne nuk na kanë çu aty me eduku njerëz. Jeta jeme ka qenë gjithmonë e kurzume dhe e kryqëzume me kafshët. Lopa ban mu, mu, pa ty, i them. Gjembat i kam shumë qef, Kur m'i ngu lulja, po me m'i ngu njerëzit, nuk i kam edhe aq qef. Me 100.000 euro që nuk të zgjidh gjo, bile të fut në borxh. Oh my God! Nëse, unë do të pranoj të jem i pari fakir.